Të dashur shqiptare, di pse themun juve të vërtetën? Për shembull fjala druni në gjuhën shqipe e kam gjetur në një nga dialektet e Helladës, është druinos, prej druni. Dhe këtë kam gjetur me ndihmën e inteligjencës kompjuterike. Po të mos ja u themun këtë njerëzve, nuk më beson njeri, sepse këtë zbulim se ka bërë as Majeri, as Jokli, as Pederseni, se si do e bëja unë, kur këta gjigant nuk arritën dot ta bënin këtë zbulim. Dhe e bëra këtë zbulim krejt rastësisht duke lexuar fjalorin e Hezikësit të Aleksandris, ku ai thotë që në fillim kjo fjalë ka kuptimin e dushkut, pastaj mori kuptimin e përgjithshëm të drunit, si në shqip. Të dashur shqiptar, ky është fjalori i gjuhëve indo-europiane dhe këtu është fjala doru, që i thon drurit. Dhe në fillim ka qenë emri i dushkut në gjuhën helene, por u bë emri i drurit në të gjitha gjuhët indo-europiane. Ky ndryshim është bërë dal nga dal dhe është bërë me ndërmjetësinë e ilirishtes. Në fillim, në gjuhën greke kjo ka patur vetëm kuptimin e dushkut. Ndërsa në fjalorin e Hezikësit të Aleksandris thuhet që dal nga dal, nga kuptimi i dushkut, mori kuptimin e përgjithshëm të drurit dhe kështu ka hyrë në të gjitha gjuhët indo-europiane. Por, në gjuhën dorike origjinale ka qenë kuptimi i dushkut. Për fat mirë, kjo është sqaruar në gjuhët indo-europiane të prezantuara në fjalorin e gjuhëve indo-europiane dhe unë këto e përkthej në vitin 2004. Pastaj në vitin 2025 krejt rastësisht shikoj disa filma të një mësuese greke e cila viziton një vend të veçantë që quhet Drenja. Ndërkohë që grekët këtë e quajnë Drenja dhe kjo nuk gjendet në asnjë fjalor helen. Fjala Drenja është pikërisht nga gjuha helene, vjen nga kuptimi drenjos, është emër përkëdhelës, ka kuptimin prej druri dhe unë e gjej pastaj origjinën e kësaj fjale në fjalorin e Hezikësit të Aleksandris, druinos, që do të thotë prej druri, por në fillim ka qenë dushku. Tani do ishte e pamundur që unë ta bëja këtë zbulim. Pra unë e dëgjova për herë të parë këtë nga kjo mësuesja greke, u interesova për këtë ishull të veçantë që quhet ishulli i drenjos, në fakt është në femërore drenja, dhe më ngjante shumë me fjalën shqipe dru, ndërkohë që në gjuhën greke kjo shqiptohet drenja. Pra drenjos ose drenja është vetëm në gjuhën e arvanitasve. Pse? Në gjuhën e arvanitasve d-ja nistore nuk është bërë d. Kjo tregon që arvanitasit kanë banuar në Hellad që me krijimin e fisëve të lashta ilire helene, të dashur shqiptar. Dhe kjo është prova më e bukur. Ishulli drenja, ishulli prej druri. Kjo nuk është shpjeguar në anglisht, është në Wikipedia. Ky fragment nuk ekziston në enciklopedinë britanike sepse asnjë universitet i botës këtë nuk e di. Nuk është e pasqyruar. Këto janë ishuj të pabanuar që quheshin ishujt drenja, ishujt me dru ose ishujt me pyje të virgjëra. Fjala drenja pra është me d vetëm në gjuhën arvanitase. Në helenisht kjo është drenja. Unë e kam përkthyer në anglisht me ndihmën e inteligjencës kompjuterike, ndryshe këto quhen ishujt e gomarit. Dhe grekët këtë e dinë shumë mirë, janë ishuj të pabanuar, përdoren vetëm për turizëm. Por këtë emër e kam marrë nga piratët shqiptar që strehoshin në këto ishuj. Pra është emër shqiptar i pastër. Kjo është përtej imagjinatës njerëzore të dashur shqiptar. Tani gjë më bukur është kjo, që fjala druinos është shumë e ngjashme me fjalën shqipe druni. Në fakt fjala shqipe druni përkon me asnjansin, druinion. E ku e kemi gjetur këtë fjalë? Olkinion, emri ulqinit, Dalminion, qyteti i dalmatëve të dashur shqiptar. Pra dy qytetet më të rëndësishme ilire janë krijuar në këtë mënyrë, në formë përkëdhelëse, janë emra mbiemëror. A nuk është kjo madhështore? Pra fjala shqipe druni vjen drejt për drejt nga
druinion, që do thot prej dushku. Në fakt, vetë fjala shqipe dushk vjen nga drushku dhe kjo është gjë madhështore. Fjalët në gjuhën shqipe reduktohen. Një lloj si amicus mik, medicus mjek, kabalus kalë, edhe drushku ka dhënë dushku. Kjo është përtej imagjinatës njerëzore. Pra d-ja nistore ka mbetur vetëm në gjuhën shqipe të dashur shqiptar, ndërsa është bërë d në gjuhën helene. Hezikiusi në Aleksandri shpjegon që pikërisht me ndërmjetësinë e një gjuhe të panjohur pellazge është bërë kalimi nga druinos me kuptimin prej dushku në dru në përgjithësi. Tani, unë kam kërkuar këtë fjalë dhe mëtej dhe kam gjetur këtë si fjalë në një variant të Odiseas, ju betohem, por në një variant që nuk ekziston në greqishtën e sotme. Kjo tregon që veprat e Homerit janë ndryshuar. Druinos është përdorur për herë të parë në veprën e Odiseas të dashur shqiptar dhe kjo është përtej imagjinatës njerëzore. Gjëja më e bukur është se kryeqyteti i Thrakasve quheshte Odrusa, që është shumë e ngjashme me fjalën shqipe drushku, pra prej dushku. Kjo është përtej imagjinatës njerëzore, ju betohem. E kam kërkuar fjalën drenja në fjalorin e Stefanusit të Bizantit, nuk ekziston si toponim. Është toponim arvanitas. E kam kërkuar këtë edhe në fjalorin e Hezikiusit të Aleksandris dhe nuk ekziston drenja, emri i këtyre ishujve, prej dushku, por në shqip janë prej druri. Ndërkohë që origjina e fjalës drenja vjen nga druinos ose druinion ose druinja. Dhe këtë e shpjegon Hezikiusi i Aleksandris. Ka ndodhur ndryshimi nga kuptimi dushk ose drushku në shqip dhe është bërë emri i drurit në përgjithësi dhe bëhet emri i drurit edhe në gjuhën sanskrite, në gjuhë slave, në gjuhë kelte, por ka qenë dushku në fillim fare. Fiset dorike quhen të tilla për shkak të shtizave prej dushku, jo prej druri. Dushku ishte druri më i fortë. Kjo është përtej imagjinatës njerëzore. E papërsëritshme. Ky ndryshim fonetik nga druinos në drenja nuk ekziston në gjuhën helene, nuk është gjetur në asnjë dialekt. Dhe fjala drenja shqiptohet nga grekët dhe drenja dhe ata nuk e dinë se çfarë do thotë. Nuk ekziston në asnjë fjalor. Është shpjeguar nga inteligjenca kompjuterike që e ka gjetur këtë fjalë në një variant të Odiseas që nuk ekziston më. Kjo është çmenduri. Pastaj unë gjej këtë fjalë në fjalorin e Hezikiusit të Aleksandris, i cili thotë që ka ndodhur ndryshimi kuptimor nga fjala dushku në dru, në përgjithësi në gjuhën helene. A nuk është kjo madhështore? Përfundimisht, fjala drenja është emri i këtij ishulli në gjuhën greke, por është drenja në gjuhën arvanitase. Sot i kam thyer të gjitha rekordet, pranojeni. Dhe në përgjithësi do e përqendroj objektin e telefonit tek dokumentat. Ato janë më të rëndësishme se sa fytyra ime. Prandaj pjesa më e madhe e kohës do i dedikohet pikërisht shfletimit të dokumentave. Ju betohem që sot e tutja. Vetëm në fillim të filmit do dalun, pastaj dokumenti është më i rëndësishmi. Në qoftë se i doni këto dokumenta, duhet të na ndihmoni, ne do t'i botojmë. Janë madhështore. Janë bërë mendim në inteligjencës kompjuterike dhe përsëris në çdo film. Asnjë qenie njerëzore nuk do mund të ta bënte këtë zbulim. Ky zbulim nuk ekziston në enciklopedinë britanike dhe as në Wikipedia. Nuk është të dashur shqiptar fare. Ju faleminderit për vëmendjen dhe ju lutem na ndihmoni në mënyrë që ta zgjerojmë pikërisht këtë akademi që kemi krijuar. Kjo është madhështore kjo që po ndodh, e papërsëritshme.